WemPower është një projekt i fokusuar në fuqizimin e grave përmes zhvillimit profesional, punësimit dhe ndërmarrësisë në shërbimet e edukimit të hershëm në Kosovë. Projekti lidh universitetet italiane dhe kosovare për të forcuar formimin akademik të mësueseve të ardhshme përmes shkëmbimeve studimore, punëtorive të specializuara, praktikave profesionale dhe bursave. WemPower ndihmon në zhvillimin e një gjenerate të re të edukatoreve të përgatitura mirë për edukimin e hershëm të fëmijëve. WemPower mbështet edhe nisjen e tetë çerdheve dhe kopshteve të reja publike në gjithë Kosovën. Edukatoret e reja marrin zhvillim profesional, prindërit përfshihen përmes iniciativave komunitare dhe fëmijët mësojnë në hapësira kreative e frymëzuese, të quajtura ateliere, të dizajnuara për të nxitur eksplorimin dhe imagjinatën. Për gratë që udhëheqin shërbimet private apo me bazë në komunitet të edukimit të hershëm, projekti ofron mbështetje teknike dhe financiare. 60 sipërmarrëse përfitojnë trajnim pedagogjik dhe menaxherial të personalizuar dhe një fond i dedikuar i ndihmon 20 prej tyre të zgjerojnë çerdhet e tyre dhe të përmirësojnë cilësinë e shërbimeve që ofrojnë. Duke ndarë njohuri, duke lidhur institucione dhe duke promovuar bashkëpunimin, WemPower nxit inovacionin, zhvillimin ekonomik dhe përparimin shoqëror. Projekti financohet nga Agjencia Italiane e Bashkëpunimit për Zhvillim dhe zbatohet nga Volontari nel Mondo, RTM, në partneritet me Ministrinë e Arsimit, sistemin e edukimit të hershëm në Reggio Emilia dhe institucione të tjera arsimore, kombëtare e ndërkombëtare.